Takadre, taka me pas kur me musje. Josinan, e ke gabim, më 28 të gjithë jemi me ty. Mega koncert në Panairin e Shkupit. Sinan Vllasaliu 100% live së bashku me bendin e ti. Mysafire e koncertit Adelina Tahiri. Warm up me DJ Electron. Fillimi nga ora 20, ndërsa rezervimet mund t'i bëni në telefonin 077 812 520. Pam Entertainment.